Në përmbyllje të periudhës së rilindjes, shfaqen emrat e dy intelektualeve shqiptare, Sevasti dhe Parashëviç Riazi. Ata ngritën shkollën shqipe, formuluan tekstet shkollore, botuan revistën Ylli i Mëngjesit. Parashëvia krijoi tekstin e himnit të Kongresit të Monastirit dhe Sevastia tekstet e këngëve shkollore. Për gati 35 vite, 40 vite ata kanë drejtuar një shkollë, një periudhë shumë të vështirë, me shumë rreziqe, me midis luftrave ballkanike, luftrave botërore, gjithashtu me domethënë me reaksion fetar edhe me reaksion politik. I bën vetes një emër të madh jashtëzakonshëm, jo vetëm sepse janë themelues të një sistemi arsimor në Shqipëri, por ato kanë dhe një veprimtari të jashtëzakonshme intelektuale, botuese, politike. Shpesh kontributet e tyre ngatrohen, por studiuesja Teuta Toska, e cila e një mirë, të dyja, në ditën e lindjes së Sevasti Qiriazit, i karakterizon kështu. Marrëdhënia mes tyre, duke qenë se kishin vite diferencë, kishin 10 vite diferencë, ishte shënuar edhe nga fakti që kishin këtë diferencë, Sevastia ishte udhëheqësja shpirtërore, ndërsa Parashëvia ishte veprimtarja, ishte një njerëz që nuk ndale, një njerëz energjik. Kishin këtë marrëdhënie të dyja me njëra tjetrën. Drejtonte Sevastia, ekzekutonte si thuaç Parashëvia. Motra Qiriazi sfiduan dhe kohën në të cilën jetuan. 120 vite përpara ato kanë bërë gjëra që është e vështirë themon që të bëhen edhe nga gratë sot. Ajo themeloi një parti politike në Amerikë, pikërisht për të ardhur në ndihmë çështjes shqiptare në atë kohë, kanë qenë shumë angazhuar me çështjen e lëvizjes patriotike gjatë kohës që ishte në Shqipëri. Dhe nga ana tjetër motra Parashëvia ishte dhe delegate në konferencën e paqes në Paris. Pra, për mua ato janë shembulli se si duhet të jetë jo vetëm një grua, por një njerëz, një shqiptar sot, gjithë potencialit tyre i derdhur për vendin e tyre. Dhe duke u përballur me rreziqe të panumërta dhe talentet jashtëzakonshme, ndonjëherë mendoj se si do të kishte qenë jeta këtyre grave në një vend tjetër, pa këto privacione, pa këto rreziqe, besoj që do të kishin qenë ndoshta shkrimtarë të mëdha, reformuese të mëdha të arsimit. Motra Qiriazi janë mësueset e para në shkollën e Vashave, hapur me 23 tetor 1891 në Korçë, dhe vit më pas do bëheshin drejtuese të saj. Sevastia me një potencial intelektual lidhur kryesisht me veprimtarinë arsimore më simdhënëse. Ndërsa Parashëvia ishte teoricien e arsimit, si mund të themi, ajo studioi master në Oberlin të Ohios, pikërisht për edukim, edhe mund të them se është teoricienja e parë, domethënë ose filozofia e parë e arsimit në Shqipëri. Teuta Toska, pasi vë theksin te kontributi i tyre shumë dimensional, ndalet edhe te ai politik. Ngjarjet e tjera shumë të rëndësishme, ato kanë qenë shumë të gjalla, shumë aktive. Unë besoj që për kushtimin që ata patën për këtë vend, i çoi pa diskutim në angazhim politik. Angazhim patriotik në atë kohë, sepse ju e dini që Shqipëria ende nuk kishte krijuar më vetësin. Pra, për mua ato janë protagoniste edhe luftës për pavarësi dhe luftës për themelimin e shtetit shqiptar, edhe luftës për krijimin e një sistemi arsimor i cili është një nga gjërat më të rëndësishme të politikës në Shqipëri. Viti 1919 për mua është viti kulmor i Parashëvisë, edhe në atë vit bashkohet kulmi i veprimtarisë politike të Parashëvisë. Sevasti Qiriazi Dako dhe Parashëviç Riazi janë emra të njohur për shqiptarët. Ata kanë dhe një imazh publik të krijuar me kujdes nga historia komuniste, vetëm pas vdekjes së tyre. Sevastia përjetoi dhe tragjizmin e diktaturës, pasi i burgosën të dy të bitë, njëri prej tyre u vetvra në burg. Vepra e vetme e Sevastis, që gjendet sot për publikun, është libri që njihet Si jeta ime, shkruar në anglisht prej Sevastis. Në nder të personalitetit dhe figurës që luajte në rol të rëndësishëm në emancipimin e gruas shqiptare të vitit 1920, Akademia e Shkencave organizoi një aktivitet përkujtimor në 150 vjetorin e lindjes së mësuesës së popullit, Sevasti Qiriazi.